Foi onde dá para angítias. E uma largura de 2.700 metros. Depois com uma câmara de 3.300 metros. E o Guiz Missing? Até o tempo é, mas não é? Sim, é o E a de Massilia con Cacos. E a de Ducha Hatzke. Peguei a Pokémon. Okay, guys. Aquí está echando también la mochi, ¿no más viste? ¿Cómo? Dame el mochi, la mochi. Para los dos. Esta es una más foto. Like a Japanese. No sé cómo se llama esta fruta. ¿No es manzana? No. ¿Pelón? Es como los árabes tienen esos... Hello, Mateo. Hello. My name is Checho. Yeah, say something in Spanish. Mateo, 8-milista. Yeah. Thank you.
bags or ski poles, you take off and then put inside the backpack, inside the tent, okay? This phone, don't try anymore, okay? And then put the fly sheet. This, in this part, okay? You see, exactly. Thank you for me. Oh yes, yeah, any problem. You're welcome. Thank you guys for the instruction. There are four jellos, four orange. So we fa deri dhe ne. Ai mali atje për shumë, dje s'kisht e fare borë, e atje, sot është bërë gjithë borë, e të për i travën për në hale. Fatkesisht, babi s'po ndihet mirë, s'ka fjet gjithë natën, do bëj një kontrol të mjeku, qofim që do i thotë, që që kam mjek këtu. Për ndryshe, asë gjë, presim të njësemi, mjeski i lodhur fare. Ca kek të lodhur, ca buk të tekme. Vari desht. Amen pash. Okay. When the two river put together, the name is Confluence. Okay? It's very easy. For this reason, the name here in this camp is Confluence. Years ago, Sven know this part. Behind this moraine is all confluence. Okay? But the people change because it's very small. But this 20 years ago are very good, but now it's possible because many people coming. Change to over there, okay? But 10 years ago, one glacier go down very quickly, you know? Slide. Water in the floor and coming very, very quickly, and the people change this camp because go down, listen me, go down one day 60 meters, 60 meters in one day, okay? And the floor of the glacier is. This is the front of the glacier. It's very brown, but it's a glacier, eh? It's ice. But move very quickly in some moment, okay? Ground and roads, okay? If you go to Plaza de Mulas tomorrow, you can see the mules, mm-hmm. You go from over there, okay? Like these people. Today we go to the right, okay? There are the other people here, okay? We go from this side, okay? For today. Okay, Andy. Andy.
Gordora. Mirë se erdhe, Mateo. Së gjitha, Flor. Tani erdhëm në plazhat e Francës. Jemi në lartësinë 3950 metra. Gjithçka është shumë mirë. Çfarë pati në të veçantë rrugës? Në veçantë rrugës ishin ortekët e gurëve që binin dhe tereni i rrëshqitshëm. Kemi ecur pothuajse gjithkohës në një lëkim nga të cilat ujë zbret ku shkrim nga lartë, edhe për momentin nga sezoni verore është baltë. Ma dje dhe rëshkiste baltë, a? Si lavinë? Po, rëshkiste baltë. Si vulkan? Po, dovave karstike. Arusha ku është? Arusha? Që do hypim? Ta ktheja vash a vash? Pu, në 3 ore. Spektakël. Këtë janë grupe e tjerë. Mateo, shumë faleminderit. Sa afër më shkoj më. Opa, opa. E, atens. Atencion, kje shtajnë që. Pas. Mate, harko. Aproveqa. O, vraqa. Tia, si s'vas pasjet? Hajde, Mateo. A foto? Si, una foto. Sa po më rridëm në plasat e mulas. Kës? Jemi njësë në tete i qerek të mëgjezit. Kemi arë në ora... Kemi zënë? 3:30. Në ka dhe lapa, në majti shi, bol. Qas në majti? Më në fundja dolëm, jemi shumë mirë. Na fol pak për rrugën, Flori. Rruga ishte... Ej, bëjmë një foto, mos e iqë video. Jo. Ja. Bëjmë një foto gjithë, në vësë venjë gjërmonë. Oh, ja. Oh,
Hajde Sherpa, e Nepali këtu. Si një fjallë nepalisht. Ni hao. Ni hao shumë. Japan. Namaste. Ja. Namaste, chef. Namaste. Prof. Ja. Edhe këshu ma të e gjithuti, rruga ishte një lëndin super e gjatë. Oh. Si grup që funde nga të gjitha anët, dhe nuk i shifej fundi. Më fortash mas nja 5 rrugës, mas nja 5 ore e tjetë, pam që këshë fitu vetëm 10 metra lartësi. Këto më thënë, kemi jesë në total një iste 3 km. Ah, tani më rritëm, sot të pushojmë njerë, njesë është papi të pushimi. Që iste 3 km? Po, ashtë të në ta. Ashtë? Ok. Sot kena raja 2 kg. Hajde pra. Hajde, në lumë që në komët. Të në komët, të thorë. Shala, gjithë mirë. Hajde, më sukses. Hajde. Bonete. 5100. Teja. 5100 metra. Atje poshtë, në këtë dhja duket, është kam pi bazë. 4300 metra. Kjo është majë që në shëbëm për aklimatizim. Është gjithë mbonë. Kësi fantastike. E një përdojnë një. E lërë. Ashtë një Mateo, një pja dorën këtë dhe këtë që nga më kamerë. Jefe. Capo. Excelente trabajo, Mateo. Mateo. Very good. Ah, mirë, se më bovin djerës. Fikë se u lajë, se mos më bjëm të. Pas pa shofë në gjë. Shef gjoti jo? Du tjetë ati të kreshtë, am duket. Herë edhe orë tek. Kështu thonë? A du më mënin vesh, në fërë. No, Teo, përshëndetje. Përshëndetje, Flor, jemi në kampin Kanada, sa e erdhëm. Jemi në lartësinë 5000 metra, sipas GPS-it, unë kam koordinatë 865.
Erdhëm shumë mirë. Ishte një ngjitje thjesht 3 orë. Por me një gradacion gati në çdo zigzag do të rritëm nga 15 gradë 20 gradë. Këtu të gjithë vendet nuk janë zënë plotësisht, vetëm poshtë. Rreziku këto vendet më të larta rrifën më shumë nga era, kështu që të hajmë ne këto. Të vujmë pak. Atje është rruga. Po ai atje valla, gati Tura. Maja Boneto. Ajo është Maja Boneto. 5100 metra, shkum dje. Pra kemi bërë dy klimatizime 5000 metra në 2 ditë. Kemi edhe muzikë nga këto gujdat e grupit tjetër. Sot kemi marrë ushqim me vete, por në kam 1, kam 2 dhe kam 2, kam 3. Kam 3 do të marrim porterat vetë. Kështu që sot ishim të ngarkuar mirë. Dhe unë kem 12 ose më shumë kilo, pasi kam marrë fetrat, helnetën, edhe ushqimet. Dorezat e trasha, ndonjë rrob, ushqime. Ti filmoj me çikto grupin ton? Ky është grupi jon. Ky këtu është Zveni. Et është Bruno, Sam Tom. Ai atje është Vikingu, kanadezi. Këto janë gujdat. Gjithë që ndrojnë poshtë madhërishmit Akumpago. Atje është Arusha. Mateo, kurse kampi tjetër, kampi tjetër ku është? Kampi tjetër ndodhet atje. E njëta distancë. Pak më ëmbël do të thojë, do arrinte traversa, po 3 orë them gujdat. Në mëngjes Akumpago ka pas një herë të jashtëzakonshme, thënë 130 km për orë, sa që Maja duke mbuluar me e, por në fakt ishte era që ngrente Bore. Dë borën. Ishte një pamje spektakularë, të ditë kemi kapur edhe perëndimin që vite nga paqësori, i cili në rreth orës 7 ose 8 e ndilçonte dhe bënde të kuqe të gjithë majën, një pamje spektakularë. Fantastike. Do të them, deri ne kemi shijuar maksimum. Do pini një gotë ujë tash? U shkrim. Falem shumë pas se dehidrohemi ti. As vetë të di. Ky është kameramani, çabone sini mirini. Na ka ecë mirë aklimatizimi, kështu që pas fuqisë. Jemi mirë, mashallah. Inshallah na ma koha. Sukses. Kampim baz, se kapim dot tash atje poshtë fare. Hamë pafshim. Ju, do shkoj atje i herë. Inshallah s'm kryet dyta shumë, do i vin majtë shkëmbit. Të kapim kampin bazë, atje poshtë kemi ardhë. Atje që janë të malet duket paqësori, është oqeani andej. Ngushtica e poshme e pjesës Amerikës Jugut. Ku bashkohet Kili me Argentinën. Kemi shumë afër Kilit si zonë. Por sigurisht në Argentinë. Këto kanë zonë venet mira pisat, si refera hiq. Por ash, shala zbi. Qy që nune? Sorry. See the base camp for here? No. No. Oh. Don't move, don't move. Okay, nuk është ifka kampi bas. Po është atje poshtë ku janë ca njerëz. Atje mbi shkëmbime. Ti duket ai hoteli. Ti është
kampi bazë. Filmoj her pamjen. Ky është madhështori e Aconcagua. Dhe janë grupi jonë. Ka që përjene, ky është kampi një. This is Camp Canada? Si. Okay. Ky është kampi Canada. Hola Flore. Hola, hola, buen días. Ishte erdhe në kampin e parë. Sot patëm një gjatë rrugë, koha është prishur shumë. Fatkesisht na pret erë fort edhe shumë shi, ajo shi po i ftohtë, shifësisht maja atje. Këto e quajnë El Gorro, Kapuçi, që i vjet majës. Nëse ne u lodhëm, po mbritëm shumë mirë, kemi pasur probleme me stomakun, kështu që ndiem lodhin pak më shumë. Për fat, morëm portera që na pun çadrat gati, sepse me këtë njerëz që ishte. Kjo është çadra jonë. Kjo këtu. Sa po e kanë sistemuar apo jo? Ë? Sa po e kanë sistemuar apo jo? Sa po e kanë sistemuar, që shuri pas e këtë për të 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 këtë. Kjo është ajo ujë që të zim. Si e prisë ti? E prisë e ujë të gazuar. Kështu që sot do flejmë këtu. Tani do pushojmë e do ndrojemi. Edhe atje po të shohësh më atër është rruga që kemi nesër. Ku fillon atje lartë, ku janë ato njerëzit. Dhe shkëmë në i në rush. Dikuan e mrava. Atje të joreja modhe. Një 4 orë të mira. Në frikshme. Atje pushojmë tani. Atje më shikomë. Bravo, t'lup shikove, Flori. Ja dhe pamje nga tendat e sa posa ngritura. Nga Aconmara dhe Aymara. Dy kompani që formojnë Aconcagua Trek. Mito dhe kondores. Këtu duhet këtë qiponja kondor. Një e pamë poshtë në plasat e mullas. Që isha vëgjim një qadrë të mirë që sënë refë shumë mirë. Se sot pritën 70 km në morë. Dje për vëmë që ishë për të merë. Hik për para, të qadrë. Hik për para, hik zë qadrën. Hik për nga në ponë angelin e një. Shife pajësori, atje duket rrethi tokës në bulakë. Tje ku duke njerës kena ardhë 4 orë. Tim lërtim 5500 metra se rovë të them. Gati 1500 metra andaj nga maja. Teo, fëti vrapit, që të nëzhi qatër të mirë. Që se e kalonë të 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 një lojë. Të është i rafsh. Në një qatë mali. Shumë të ekspozuar. Se djerë është kisnim 50 cm. Dhe është ta mushtim me roba poshtë. Ky është Matiasi, është pak me grip, që ka vendosë, me sigur që do bëjt dhe këtu. Në shumë për të të vitesh. Nëse këtë jetë mjë nesër, pa të shumë të vazhdoj, pa të të përmërsohë që ndedi këtu është shumë vështirë. Ja dhe qadrat tonë është që janë gati. Yeah.
Në lupshin komët. Këtu jemi në Nido e Kondores 5500. Matias, vihoj si e 5-5? 5550. Se mos ja fikim dullën vetës. Qarkohet, mashallah. Mateo, në zunë qadër! Qiqo! Qiqo! Perdona, la mano izquierda. Ky është njëshi, njëshi. Po, zotë qarkove. O Mateo, na zunë qadër! Halav, hajtë ne jemi në intervista shi. Dorën dhaj tjerë këtu. Qica! Matias, ku t'ju maht? Ja, këna. Jeeeee! Sam, well done. Sven, good kema. Good kema. Mateo, këte na zune, Allah ta bub zoti. Hola. Kampion. Ate ke uzhinën, ate ke unë nëzët. Perfekt, o ta më qa zemën. Këtu I majkët, këtë që komët, në të jopidon me do. Unë po filmoja. Kameramani. Po. Haj që të zonët është I fike, se I fola unë gjitha. Sin 6070 metra. Sini është një kamp I vogël. Dikur këtu ka pasur një kamp I tretë që ngjitem në maj. Në fundit pastaj keni këtë traversa atje të traversa atje të Kan mesi
sinjal me njëri tjetrën, se e që vje urina njërit i vje dhe tjetrë. Kilin. Të gjitha andet janë poshtë nesh, pas tu është pjesa më e madhe e masivet. Mucha confianza en ustedes. Son sin comas. Cambio 3. Se me quisieras mi peso. Las 3 metras. Claro, sí. Y me suena. Son un Jimmy Chatter. Australia. Oh, it's funny.
Good job, Ozzy. The Aussie sunny boys are here. Hey! Oh, strong man! Matthias! Have a look to summit. Yeah. No, I'll just scared. It will be different. Gracias, senor. Oh, right now, dude, you made it. Che tu po? Por cu bechet. Kishte hik, mace po. A te hajnë se na prit darka. Oh, po, që darke super ishte. Ishte kshu, si pure me makaron, na? Mix. E jo, ti e ime e shrizoto. E po, mbi ke ishte të bëmë tani. A ta filmoj mirë këtë dhomën tonë. Kjo është parajsa jonë këtu. Edhe 500 metra sot dhe nga maja. Për fatë keq, për mua është moment shumë delikat. Më ka ngrirë këmbët. Ka që në fillim
për 300 kusë një një që e kane I kam futë edhe footworm asë gjë kjo është Mateo në kalot për rruga ku jemi fizikisht shumë mirë përveç të ftoftit Mateo më shqetsoj turko se më thatë të kthej mrapa më shqetsoj më thatë duhet të kthej mrapa për të gjithë e papi të klasi me që të kanë grikë ta një vjen pjesa që është me herë tha kush? Më tha turko dhe tha për shkak të këmbë I tha do të presësht në një gjo apo do të është në shumë mirë po mundohem t'i lëviz këmbët fatisisht për së ndjesë që gjynafë fizikisht jemi shumë mirë jemi arusha farë fizikisht Gjesit fatkisisht nuk e dora për në maj përshka këtë këmbë që më këshin grirë dhe realisht të një që shofë bëra mirë që u ktheva pasi guidat më përshiluan që të tre të kthesh dhe në fund me lamë di mua më thanë jam gishtë edhe tu që që shkova dhe një 6600 metra për mos me lanë Mateon dhe me tregu që du të tentoj po me të vërtet isha keqë Tani kam gishtat e barë fare E s'kam asin desi Shpresoj të më kthehet sot me kalim në kohës Sepse ne s'u kemi për të zbrit Nga 6000 metra ku jemi në kam tani të kolera Me gjithë kilet me vete Të ditë një kam atë portë e ratë Kurse tani do kthejme për kërëzitet Gishtat si që njyre ka Që është e koma tjetër për të me hapë Kështu që nga jërë Ka gjëra më të rëndësishme se qëllimi Rita Në majë më të lartë të hemisferës Gore Mali Aconcagua 6162 metra Jemi bërë gati 10 ore gjysë Rukë shumë të lasë Falë një që përfërmë Se vë kam ardhë Më shëndes Pak me vonesë gjithë popullë e Shqiptarë Trevat Me gjithë trevat ku do që ndodhen që nga t'i gjojnë Zamun Shqiptarë më krejtë edhe sot Në majë më t'lartë
Edhe kujta të kësa fëstoj. Punisim në orën 5 e gjusë të mëgjesit. E bëm 10 orë gjusë të uthim. Kemi edhe 4 orë zbritje. E më rrasë kapitur. Kemi për gati 1000 metrë lartësi. Përnderoj gjithë miqë të zhamirësit që në mbështetën dhe në mundësuan ardhjen në këtë ekspedit të arzakonshme. Tani do doja unë me shumë kënaqësit përshëndesja popullin shqiptar në gjithë trevat këtë gëzuar në vitin parë, ja dhe flamurë shqiptar për valvitet në hemisferin një gore në kontinentin Amerikës të Jugut. Tani po fillon bora, kujta thonë që duhet të mbyllën. Gjithë mirë. Antarët shëqatës tonë, shëqatë dajtë e pino turistikë, sidomos me përzëmërsi do madhe, dy antarët që nuk mund të ndanin entuziasmin e flamurit qiptar në majën e Konkakuës, por sigurisht janë në zemra tona, pra zigzag, zigzag, hej, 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 flori bimi jam e ne. Zigzag, zigzag, hej, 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 alpinista jemi, ne? Qa borës të një? Qa dhe është dhe Mateo aty?
Qicho! Qisi ba grafit? Grafit e temi kalu. Hajte! Hajde, hajde, futemi, futemi, njerë, njësja të. Aji është madhështori e Konkagua. Dhe ne po i mbaroj një mashim prej gati 8 orësh. Jemi në fundin e fuqive. Po, jemi të gëzuar se si jemi sukses me vete. Ame pash, ja dhe më tepë.